Ka dalë para gjykatës këtë të premte 67 vjeçari Refat Çela, I cili akuzohet se përdhunoi mbesën e tij 13 vjeçare. Gjykata e Lushnjës ka lënë në burg të moshuarin, ndërsa ai nuk ka pranuar akuzat, por është shprehur se ngjarja është një trillim I bërë ndaj tij nga nusja e djalit. Gjatë seancës gjyqësore I moshuari ka qenë I vetëm, I shoqëruar nga familjarët e tij. Në ditën e dytë të grevës së urisë, gratë naftëtare kanë shfaqur probleme me tensionin, edhe pse mjekët këshillojnë që të dalin nga greva, ato shprehen të vendosura se do të vijojnë derisa të marrin pagat e prapambetura. Prej dy ditësh, në mjediset e qendrës shëndetësore të uzinës së përpunimit të thellë të naftës në Ballsh, në grevurie janë futur gratë naftëtare. Ato kërkojnë ndërhyrje të menjëhershme për të zgjidhur situatën, për të marrë pagat e prapambetura e garancinë se do të rifillojnë punë në këtë uzinë. Ndërsa janë të vendosura për ta vazhduar këtë grevë, edhe pse gjendja e tyre shëndetësore nuk është e mirë. E sikletshme, me probleme, nga tensioni, me alergji, me diabet, shoqet, me gjendra tiroide, shumë keq si mos më keq, s'ka ku të vim më keq. Megjithatë, I ym kësaj rrugë edhe të tacojmë deri në fund grevën e urisë. Derisa të marrim zgjidhje përfundimtare të problemit ton. Ne po kërkojmë bukën ton, lekun ton, gjakun ton. Sa vite pune kemi ne këtu në uzin, 36 vjet, ato ministret që kanë ardhur dje kanë shtëpi. Ku gjetën ato? Ku gjetën ato këto shtëpi? Unë kam 36 vjet që punoj në uzin dhe s'kam një lek të blej. Sot vetë të blej ilaçet unë s'kam. Ajo ka 36 vila. Ku gjeti ajo? Problemet e vazhdueshme me shëndetin janë konfirmuar edhe nga mjekë të spitalit të Malakastrës, të cilët vazhdimisht kanë këshilluar gratë që të marrin medikamente, të lënë grevën e urisë, e pse jo t'i drejtohen edhe spitalit. Të gjitha ato kishin probleme me ankthin, probleme me hipertensionin, çrregullimin e ritmit, të cilat vinë të gjitha kryesisht nga fakti që ato kanë lënë shtëpitë e tyre, kanë ndetur një mjedis shumë të vogël të gjitha së bashku. Mjedisi normalisht ka lagështi. Dje në urgjencën e spitalit të Ballshit erdhi një zonjë me hipertension, tensioni I saj ishte 200 mm të shtyllës së zhivës. Ajo vazhdon të jetë këtu. Kjo gjë për mua është e papranueshme nga ana mjekësore. Për plot 18 ditë në grevurie qëndruan burrat naftëtar. Ata dolën nga kjo grevë për t'ia lënë vendin kolegeve të tyre, të cilat janë po aq të vendosura për ta vazhduar atë.